الحمد لله الذي يقول الحق وهو يهدي السبيل، نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا. اللهم افالندرويم بيتين ديه ما مشير ذا وزيم كركويم بي پیغمبرين تون محمد صلى الله عليه وسلم صلوات درگويم دشمويم سنو كازو تيتر چه مريتون تادروهت پروچ اللهت dhe dëshmojmë se Muhamedi a.s. është robi dhe i dërguar i ti. Allahu e dërgoj me shpadhin e fundit, Kur'anin famëlart, udhërëfyës për jetë të lumtur në këtë botë dhe për lumturit të përhershme në ahiret. Të ndëror dhezër, vepra e mirë dhe e pranuar të kallahu subhanahu wa ta'ala, i ka fryte të veta. Këto fryte besimtari i vjel në këtë botë para botës tjetër. Me siguri se qëllimi kryesor i veprës së mirë është që ta fitojmë kënaqësinë e Allahut në ahiret dhe mirësitë e tij të pafundta në botën tjetër. Por Allahu subhanahu wa taala me mëshirën e tij na jep që të shijojmë mirësitë e veprave tona edhe në këtë botë. Prandaj sot në këtë hutbe, në këtë ditë të bekuar të xhumas, do të flasim për frytet e veprave të mira në këtë botë. Allahu në Kur'an thot: "Wa an laysa lil insani illa ma sa'a." Njeriu nuk do të merr asgjë tjetër përveç shpërblimit të asaj që e ka vepruar. Dhe vepra e tij me siguri do të shihet. Thumma yujzahu al-jazaa' al-awfa. Pastaj do t'i jap Allahu subhanahu wa ta'ala shpërblimin e plot. Shpërblimi i plot është në botën tjetër. Prandaj prej mirësive dhe fryteve të veprave të mira në këtë botë, ose Allahu ja mundson besimtarit që të jeton një jetë të bukur, të mirë, të këndshme dhe të lumtur në këtë botë. Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an thot: "Men amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min." Kush e vepron një vepër të mirë, qoftë i gjinisë mashkullore apo femërore, duke qenë besimtar, duke pas zemrën e bindur dhe të mbushur me iman dhe Allahu subhanahu wa ta'ala, cilë tjetë rezultati, falanuhyennahu hayatan tayyiba. Do t'ja japim ati një jetë të bukur, të lumtur në këtë botë, walanajziyennahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Do t'ja plotësojmë shpërblimin, do t'ja japim shpërblimin e më të mirës që e kanë vepruar në botën tjetër. Prandaj njerëzit që kërkojnë lumturi, njerëzit që kërkojnë jetë të bukur dhe të mirë dhe të këndshme në këtë botë, le ta dinë se atë e kanë tek veprat e mira që i bëjnë me iman dhe bindje tek Allahu subhanahu wa taala. Allahu në Kur'an po ashtu thot: "Men ittaba hudaya fala yadhillu wa la yashqa." E kush e ndjek udhëzimin tim, thot Allahu, ai asnjëherë nuk ka më deviju, nuk ka më u largu nga rruga e drejtë dhe asnjëherë nuk do të jetë i dëshpëruar, i pikëlluar dhe i mërzitur. Po ashtu prej fryteve të veprës së mirë, se Allahu xhaleshanuhu nëpërmjet veprës së mirë e ruan pasardhësin e robit të mirë, po ashtu e ruan edhe pasurinë e tij. Allahu në Kur'an në surën Al-Kahf flet për dy jetima që kanë mbetur pa babain e tyre dhe kanë pas pasurinë e tyre poshtë një muri të cilin e ndërtoi Hidri. Domethënë e rregulloi Hidri pasi që kishte gjasa që të bjen, që të rënohet. Dhe Allahu subhanahu wa ta'ala i tregon Musa i Tarisa në përmet Hidrit se ai mur ka qenë i një njeriu të mirë, poshtë ati ka qenë një thesar me pasuri për dy jetimet, dhe Allahu dashti që ata të rriten, të fitojnë fuqi dhe pastaj ta shfrytëzojnë atë pasuri që e kanë pas atje. Por në arsyetimin që e cek Allahu në Kur'an thot: "Kan ebuhuma saliha." Babai i tyre ishte njeri i mirë. Prandaj thonë dietarët se Allahu subhanahu wa ta'ala e ruan pasardhësin e njeriu të mirë gjenerat pas gjenerate. Njëri prej tyre që quhet Wahb ibn Munabbih thot: "Allahu xhaleshanuhu
me veprën e robit të mirë, e ruan një kabile, një fis të tërë. Prandaj, një prej mirësive dhe fryteve të veprës e mirë se Allahu të ambron pasurin dhe të ambron e vladin, Allahu subhanahu wa ta'ala, do me thonë, e mbron atë nga gjdo fatkeqësi. Prej mirësive të veprës e mirë është largimi i brengave, pikëllimeve dhe plotësimi i nevojave. Allahu në surën Al-Anbiya përmend një numër të madh të pejgamberve. Në mesin tyre është Isaja alayhiselam, do të thonë Ibrahimi alayhiselam, Musa alayhiselam, Luti alayhiselam, është Davudi alayhiselam, Sulejmani alayhiselam, Ejubi alayhiselam, Yunusi alayhiselam, Zekeria alayhiselam dhe Yahya alayhiselam. E tregon një pjesë të historisë së tyre. Por në fund i përshkruan mirësitë e Allahut ndaj këtyre pejgamberve dhe tregon se çfarë cilësi kanë pas. Cilësia e tyre cila ka qenë innahum kanu yusari'un fil khairat. Ata ishin ata të cilët shpejtonin për të bërë vepra të mira. Wa yad'unana raghaban wa rahaba. Dhe më lutnin mua me shpresë dhe me frikë. Wa kanu lana khashiyin. Dhe ishin të friksuar, kishin frikë respekt prej Allahu subhanahu wa ta'ala. Prandaj thonë dietarë se Allahu i ka plotësuar nevojat e këtyre, edhe i ka larguar brengat, mërzit dhe pikëllimet për shkak të veprave të mira që i kanë bërë në këtë botë këto pejgamber, këta pejgamber dhe Allahu i ka ruajtur. Po ashtu prej fryteve të veprës së mirë në këtë dunja, ose vepra e mirë bëhet shkak për dashurinë dhe afërsinë pranë Allahu subhanahu wa taala. Allahu në një hadis kutsi thotë: "Ma yazalu ya abdi, domthonë ma yataqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu." Nuk më afrohet robim me diçka që më shumë e dua se sa farzin që ja kam bërë farz. Pastaj thot wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Dhe robi vazhdon të më afrohet me vepra vullnetare, me nafile derisa un ta dua atë. Dhe kur ta dua atë bëhem dora me të cilën ec, me të cilën kap, këmba me të cilën ec, syri me të cilën shikon, veshin me të cilën dëgjon, thot nëse më kërkon diçka do t'ja jap. Nëse kërkon mbrojtje do ta mbroj. Prandaj vepra e mirë është shkak i afërsisë së Allahut subhanahu wa taala në këtë botë dhe në botën tjetër. Po ashtu prej fryteve të veprave të mira është se Allahu e bën atë që njerëzit ta duan njeriu në mirë. Allahu subhanahu wa taala në Kur'an thotë: "Innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda." Ata të cilët kanë besuar. Besimi është baza e çdo çështje. Pastaj kanë bërë vepra të mira. Allahu do mëshiruesi të bën që njerëzit ti duan këta njerëz. Thot Ibn Abbas që të mbush zemrën e njerëzve të mirë besimtarë me dashurinë ndaj këtyre njerëzve. Prandaj thot Katade do të bën që zemrat e këtyre njerëzve që në përgjithësi ti duan ata që bëjnë vepra të mira. Prandaj një prej rezultateve, pasojave, fryteve të veprës së mirë në këtë botë është se Allahu e bën atë sebeb që njerëzit i duan njerëzit e mirë. Edhe një hadith Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e ka tregu dhe ka thonë kur Allahu e don një rob, i thot melekve që i ka pran vetës, unë e dua filanin, prandaj ju duajeni këtë njeri. Pastaj këto banor të qijeve melekët i bërë drejton të melekve të tjerë dhe ju thonë se Allahu e don këtë njeri, prandaj edhe ju duani. Pastaj thot thumë me judha u lehul kabul fil ardh, pastaj bëti pranueshëm për njerëzit në tokë, njerëzit e duan këtë njeri për shkak të veprave të mira që i ka bërë. Prandaj të ndëruar vëllezër, detyra jonë si besimtarësh që të jemi, domethënë të kemi vazhdimsi në veprat e mira, me të cilat fitojmë shumë shpërblime në këtë botë dhe në botën tjetër. Po ashtu të mos e haroj një çështje. Ne jemi sprovuar me një smundje e cila, siç po shihni, po përhapet dita ditës. Nuk është e jona me thonë se a ekziston apo nuk ekziston, se kjo është çështje e njerëzve që janë ekspert për këtë lëmi. Por ajo që është detyra jonësh, të cilën e obligon edhe feja jonë islame, ti respektojmë ato këshilla që ne japin njerëzit kompetent për çështjen e mjekësisë. Ne po e shohim se numri po rritet tash tek shqiptar. Edhe ne si shqiptar, si popull, si duket, nuk e marrim vesh përderisa të mos na godet neve ndonjë sprov. Prandaj, rixha e keni prej meje që të keni kujdes për këto masat mbrojtëse. Të kujdesemi, sepse me të vërtet ka mundësi që të na mbyllin përsëri xhamit, edhe pastaj do të vajtojmë pse xhamit nuk hapën, ndërsa ne nuk kemi qenë kujdesshëm ndaj këtyre rekomandimeve dhe masave që duhet t'i marrim parasysh. Prandaj,
Shpresoj që këto fjalë të mia ti kuptoni mirë, nuk janë kritika apo diçka tjetër, janë thjesht këshill, sepse bëhet fjalë për shëndetin e njerëzve dhe bëhet fjalë për jetën e njerëzve. Ju keni marrë vesh ndoshta se edhe nga mahalla jonë afër neve kanë filluar njerëzit të vdesin nga ky virus. E nuk është e jona që me thonë se është i fort, nuk është i fort, është dopsu, nuk është dopsu. Kjo është çështje e mjekëve, e jona është që ne të mundohemi të respektojmë, duke ruajtur vetveten. Jo rastisht Muhamedi Aleyhissalam ka ndaluar që të udhtohet në një vend ku ka smundje. Edhe ka ndaluar që të dilet nga një vend ku ka smundje. Edhe ka thonë mos të përzihet i smuri me atë që është i shëndosh. Po ashtu edhe ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, hikni nga ai që ka smundje gjithse sikur se hikni nga luani. Këto janë këto këshilla të Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Muhamedi Aleyhissalam nuk është friksu prej vdekjes. Asi është friksu prej smundjes. Por janë këshilla që janë pjesë të dinit tonë. Ne jemi njerëz që janë të përpikt në zbatimin e atyre këshillave që na bëjnë dobi neve dhe njerëzve tjerë. Allahu na ruaj dhe ju ruaj të gjithë dhe i shëroft ata që janë të sëmur edhe alargoh prej neve sa më shpejt këtë sprov. Barek Allahu li wa lakum fil Kur'anil Kerim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.